Se nuk është ashtu siç duhet pyetjet e ndërtuar, duhet. Jo, pyetjet gabuar nuk kam po të pyes. Ju jeni ekspert, a jeni kënaqur me 25? Ja, më lehtë të përgjigjem. Po, më sa po ta bëjmë pyetjen. 25 vetëm me 25. Tani 25. Se nuk ka stres. Po tani ky është e dhëna që është në strategji. Është 145.000 të ardhura në vit, po e dhëna e strategjisë. Tani këto janë të dhëna. Po ti e di që në territor operojnë ato që janë certifikuar, të certifikuar ata. Unë thashë janë informalitete shumë i lartë. Jo, nuk janë informalitete, janë subjekte që nuk ta quajnë veten agrotori. Por nuk janë akoma pretendon totalisht agrotarë. Kjo nuk i bën informal. Për ta ndihmuar pak pyetjen e Aurorës. Komiteti i vlerësimit është shumë i avashtë. Tani, ju me 25, jeni të kënaqur që këtu e nisim me potencialet që ka vendi? Edhe përgjigja mund mos jetë kaq direkte dhe shtërruese për këtë pyetje. Duhet të kuptojmë kontekstin. Një sekond. Një sekond. Ti jam duke kuptuar. E di çfarë është agroturizmi? Agroturizmi është vetëm në Shqipëri dhe është goxha i avancuar pa kuadër normativ në Greqi. Serbisë ekziston, Kroacisë ekziston në sensin kaq i inkuadruar në politika tani. Prandaj po them duhet të jemi pa kujdesshëm. Është në vendet e ralla që kemi në kuadër normativ. Çfarë inkuadrimit ka në politikat, lutem? Keni VKM për të që në këtë vend të jesh. Ta vendosish Greqinë, Greqinë mos fenomen. Ta vendos patjetër që e vendos. Për këtë fenomen që po flas. Je shumë gabim. Po mirë, nëse jam. Për një VKM ti s'u ta kapti bashkë. Gabim, se nuk e kuptoj tani. Sepse në Greqi ke kafshësisht rreth 18.000 agroturizma. Kalish Greqia ose kuadër normativ çfarë do? Po më një se ke një ligj. Ku ti thotë agroturizëm atë? Ku ti thotë agroturizëm? Ora nuk kanë drejt për të certifikim. Që ta vetë 35. Jo, po se po të ketë një ligj je i avantazhuar. Po kë bëhet ligji tani se po dalim në bazat e diskutimit të bëhet për fenomenet konsoliduara, më do të thonë se ekzistojnë. Atë se ka të ndisëm mbrapsht, ideja është këtu. Nuk mund të flasë sepse në bëj përgjigjen edhe tjetër, të përgjigjen për edhe tjetrën që në territor realisht nuk janë 25, 30, 60, janë mbi 200. Tani, se sa shpejt i përgjigjet politik bërës i nivel kombëtar dhe i lokal për ta formalizuar, është çështje që nuk lidhet fort me interesin e realitetit, në sensin e atij si për marrës të atje dhe ndikimit që ka i agroturizëm për punësim, për shqitje prodhimesh nga ferma në këto agroturizëm e të tjerë. Pra, mu më gjykoj, pra ne e thasha e njësën atë nëj forme përgjigjen time të diskutojmë për gjërë që janë me thelë në sensin interesit sektorit. Ose arrojmë vetëm 2018 është për VGM-ja, nuk është shumë. Nuk është shumë kohë në dispozicion për të kërkuar që të ketë një shpejtësi eksponenciale për të përgjigjur 360 gradë këtij fenomeni që është i rinë në Shqipëri. Mos harrojmë, Amerika sot është ka bërë disa shtete të Shteteve Bashkuara të Amerikës kanë bërë kuadër normativ dhe mund ta garantoj që janë duke e kopjuar modelin italian në formën e tyre. 10.000 turistë, 10 milion turistë që po themi po bëjnë namin. Kemi një bujqësi e cila po merr fonde gjithmonë e më pak dhe po bëjmë një strategji për agroturizmin. Që pret mbi 1 milion turistë. Është dakord që keni marrë më pak, edhe ministra jote edhe ka pranuar. Tani mund të vazhdojmë diskutimin edhe këtu edhe tani po. Fondet e mbështetjes me gjithë fondet. Fondet e përbërësimit, do themi fondet që do t'i njojnë. Mi që jemi për strategji, hajnë. Po tani të bëjmë pyetjet që doni ju. Bëjmë pyetjet që ka njëri. Po të përgjigjem, bëjmë pyetjet si duash. Unë thjesht për përgjigjem që s'është shumë. A ka interes? Jo, fondet që merrni më pak në 2024, përbujësinë është fakt, ka dalë ministrja e Komisionit të Ekonomisë, ka pranuar dhe ka kërkuar tre fish. Fondet për sektorin e bujqësisë. Të gjithë, edhe aparatin dhe rrogat e ke thënë. Pa aparatit dhe rrogat. Okej, okay, thjesht ta sqarsoj unë. Okej. Okay. Ju qarsoni ti ju se kujçoni. Un po them që fondet për Ministrinë e Bujqësisë, vjetore keni pasur më pak. Po patjetër për Ministrinë. Ne ka kërkuar Ministria tre fish. A më sakt?